The massacre have been in 99 during the war in Kosovo. And after the war, the Serbian troops, they sent them in Serbia. They buried in Serbia because they wanted to keep silence on this massacre, what they done it in Sareka and Krushevo. Çdo kandidatantar të familjes, 7 prej tyre janë gjecët, janë identifikuar. Edhe për mua është pak lehtësim që janë gjecë, po përzi e madhe shumë që vetëm pa ta. 16 antari kam shtukur, pe gjyshës të këtërtit e djaljagjës ma i voglit 8 vjetë. Pe këtu mbe janë vetë 6 në mesin e në tyre që i kanë identifikuar, për tjerë zdim senës.